Ura e Mesit do të ndriçohet, me një histori të gjatë dhe arkitektur brillante, kjo ur vion të drejtë turist nga gjithë bota. Këtë verë, siç duket, ka një bashkëpunim të pritshëm për ndriçimin e saj edhe për turistët që kanë dëshirë të shijojnë bukurinë e pamas edhe gjatë orëve të mbrëmjes. Përmes një bashkëpunimi të drejtorisë rajonale të kulturës kombëtare dhe operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Shkodër, do të bëhet e mundur që brenda një muaji ky monument kulture të ketë ndriçimin e tij. Sipas drejtores së DRKK-s në Shkodër, Melinda Laçaj, ditën e sotme po bëhet inspektimi në terren për projektin. Jemi së bashku me përfaqësues të KOHE-s për të vazhduar me fazën e dytë të një projekti që ka hartuar DRKK Shkodër dhe miratuar Ministria e Kulturës që në vitin 2017, ku faza parë konsistoi në restaurimin arkitekturor dhe teknik të urës. Dhe faza dytë, aktualisht ne jemi sot për ta bërë sa më të prekshme dhe një studim paraprak për hartimin e projektit që të arrijmë një përfundim sa më efikas me kostot e ulët edhe me një shërbim cilësor për gjithë komunitetin dhe turistët që dëshirojnë të vizitojnë edhe në orët e vona urën e Mesit. Absolutisht po, gjithçka është në funksion të rritjes së numrit të vizitorëve, të impaktit pozitiv që do të ketë jo vetëm në shërbim të komunitetit, por edhe të një fluksi më të rritur të vizitorëve, sepse aktualisht ura Mesit vizitohet goxha nga turistët e huaj. Sipas shefit të sektorit teknik pranë OSHE-s në Shkodër, Gjon Bala, kësaj radhe synohet që ura të ndriçohet pa u dëmtuar. Gjithë kjo vjen si rezultati një projekti të detajuar. Projekti është i realizueshëm nga ana e OSHE-s në bashkëpunim me drejtorinë e monumenteve kulturës. Do të bëjmë të mundun që të kemi një ndryshim sa më funksional dhe të dëshojmë mundësinë që edhe mos të dëmtohet siç është dëmtuar në rastin e më përparshëm që është bërë pa projekt, pa ide dhe shihet përfundimi që sa të ura është pa ndryshim pa. Dhe do të bëjmë më funksionale, më të aksesueshme. Do të bëjmë një bashkëpunim, do të shohim financimin gjysmë për gjysmë. Ura e Mesit është vetëm 8 kilometër larg qytetit të Shkodrës. Një numër i madh turistësh e vizitojnë atë çdo vit, ndërsa ndihet një rritje këtë verë. Kjo për shekullit të 18 është një ndër veprat më të mira të kulturës, ndërsa përbëhet nga 13 harqe në të gjithë gjatësinë e saj.